Socialistët e Vlorës ja kanë ngrënë hijen koordinatorit Koçë Kokdhima dhe duket se kanë mjaftuar zërat e parë kritik për të nxjerrë në sipërfaqe durimin e sosur të një pjesë dërmuese të strukturave socialiste. Renato Bega, ish kryetar i Freshit të Vlorës në vitet e opozitës, thotë: "Mbi 20 socialistë refuzuan imponimin e dhunshëm koçoist, duke dalë në shenjë proteste nga salla e mbledhjes së Asamblesë Socialiste. U pa me zë e figurë, një mbledhje formale. Objektivi për të kënaqur idealistët e pseudo-reformës, ku spikatën edhe disa nga sekretarët e partisë, e jo për të dëgjuar hallet dhe problemet e socialistëve të Vlorës, ku shumica e tyre janë të papunë, të pashpresë, të lënë pasdore, madje në disa raste edhe të penalizuar." Por në të njëjtat tone është shprehur edhe kryetari socialist i Këshillit Bashkiak të Selenicës, Dritan Pashaj: "Të nderuar miq, nuk kam dashur të shkruaj më për çfarë ka ndodhur me Partinë Socialiste Vlorë, duke parë reagimet e miqve të mi nëpër rrjetet sociale apo portale të ndryshme, doja të thoja dy fjalë. Në panelin që drejtonte mbledhjen mungonin deputetët real të Vlorës, ata që kanë një mandat në Kuvendin e Shqipërisë. Ata që mendojnë akoma se kjo e ashtu quajtura reformë e partisë ishte shembullore dhe na flasin për suksese imagjinare, janë të hipnotizuar, por të mos thonë ndonjë fjalë tjetër nga dikush. Nuk kanë qenë vetëm të rinjtë ata që ja kanë thënë në sy Kokdhimës se nuk durojnë më mënyrën se si ai po drejton Partinë Socialiste në Vlorë." Ish kryebashkiaku i Ori Kumit, një ndër figurat kryesore të kësaj dege të partisë, Gëzim Çapo, ka mbështetur reagimin e socialistëve të larguar nga mbledhja dhe ka kritikuar Kokdhimën për reformën e tij. Sipas Çapos, grupet e zemëruara janë ata që janë përjashtuar si pasojë e reformës, por që në fakt kanë mbajtur peshën kryesore të aksionit opozitar të Partisë Socialiste. Një ditë pas përplasjes së tij me një pjesë të strukturave socialiste në Vlorë, Koçë Kokdhima, i cili pas çdo raportimi mediatik kundër tij tashmë shef veç hijen e kryeministrit, ka nisur presionin ndaj këtij të fundit. Zyra e shtypit e ish deputetit ka bërë një deklaratë shtypi ku, përveç përpjekjes për të minimizuar përplasjen e së martës, i lëshon mesazhe Edi Ramës për përgatitjen e listës zgjedhore të 2017. Ish deputeti është fokusuar tek reforma në parti dhe tek zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Në këtë pikë, Asambleja Socialiste e Vlorës ka kërkuar që të jetë vetë baza ajo që do të propozojë kandidatët për deputet dhe jo të emërohen persona nga Tirana, të cilët nuk kanë lidhje me zonën. Antarët e Asamblejës Socialiste të Vlorës kanë deklaruar që duhet të dëgjohet edhe zëri i tyre, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të arrijet një përfaqësim sa më i mirë në parlamentin e ardhshëm, si dhe garantohet shtimi i votave. Thuhet kështu në deklaratën e zyrës së shtypit të Koçë Kokdhimës. Ndërrisht ka del qartë se Kokdhima, i bindur që strukturat janë me të, ushtron presion për kandidimin e tij, si njëri që ka mbështetje. Kokdhima thotë se deputetët nuk duhet të vinë nga Tirana, teksa 3 vjet më parë emri i tij ishte imponuari më i largët në listën socialiste të Vlorës, pas një kontribut dhe lidhje direkte me bazën. Sa i takon incidentit, Kokdhima thotë se ishte një grup i vogël i frymëzuar nga kreu i Freshit.